Mirë se takohemi edhe këtë të dielën me emisionin tonë të drejtë për drejtë, Drita e së vërtetës. Emision ky i cili vihet tek ju çdo të dielë, duke filluar nga ora 19:00. Emision në cilin keni mundësinë të dëgjoni trajtime të temave të ndryshme, po ashtu keni mundësinë të parashtroni pyetjet tuaja dhe të merrni përgjigjen nga hoxha i nderuar. Dhe si çdo javë tjetër do vazhdojmë me trajtimin e temave, ndërkaq që linjat tona për të shkruar pyetjet janë të hapura çështani, kështu që mos ngroni të na shkruani dhe përgjigjet do të merrni në pjesën e dytë, ndërkaq që në pjesën e parë do trajtojmë temën kush janë ata të cilët i do Allahun. Dhe për këtë temë do flasim me mysafirin ton, që si çdo javë tjetër kemi hoç Fadil Muslimin, cilit edhe i dëshirojmë misardhje. Hoç, mirë se erdhe në emision. Mirë se gjithë, Allah është për lehtë përftesë. Allahu ju shpërblefte dhe ju e hoqë gjithë të kohë të ndani me shikuesit tanë. Amin. Atër hoqë kishin për tem kush janë ata të cilët i do Allahu. A mund të nga tregoni se si mund të bëhemi nga të dashurit e Zotit? Po, Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wa bihi nasta'in, wa nusalli wa nusallim ala al-mab'uthi rahmatan lil alamin, nabijina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sigurisht se një prej tematikave shumë atraktive të rrjekse është edhe kjo që do të trajtojmë sonte së bashku inshallah taala me lejen e ndihmën Allahut taala se cilët apo kush janë të dashurit e Allahut. Padyshim se njeriu në jetën e kësaj bote e ka në natyrshmërinë e tij të përditshme natyrshmëria e lindur që të jetë i dashur tek të tjerët. Secili dëshiron që nga fëmijëria e tij e hershme të jetë i dashur tek prindrit e tij, por ata i shohin fëmijët e vegjël të cilët sa po fillojnë të kuptojnë gjanat, sa po fillojnë të ecin, sa po fillojnë të flasin, mundohen të bëhen atraktiv, mundohen të bëhen të rihekës të këprindrit e tyre, që ti duan prindrit e tyre, dhe bojnë gjeste, bojnë dhe më thonë sile që ndoshta jenë edhe që sharakin nga njerë, vetëm e vetëm që të arrinë atë pozitën, atë shkallën e lartë, që të jenë të dashurit e prindrit e tyre. Bile kur ka më shumë se një fëmijë në familje, se cilin e një mënyrë apo tjetër mundohet të arrijë knaqësinë e prindve, të kënaqë prindet e tij dhe të jetë i përgdhëluri apo i dashurit i tyre. Kjo natyrshmëri kështu vazhdon e përcjell njeriu qysh në fëmijërinë e hershme, pastaj paksa kur rritet, është në qerdhe apo është në shkollë apo parashkollor, mundohet të arrijë atë vëmendjen, mundohet të arrijë atë atraktivitetin tek mësuesi apo pedagogu apo edukatori apo ai përgjithësi i tij. Dhe secili në një mënyrë apo tjetër punon edhe vepron që të jetë i dashur tek ai që është më i lartë në pozitë, në këtë rast kur është në banka shkollore tek mësuesi apo kujdestari i tij. Po ashtu edhe me kalimin e kohës vjen faza e pubertetit e pjekurisë, çdo herë secili aty ku gjendet, edhe më vonë kur është në shkollimin e lartë superior apo edhe më shkollimin kur punsohet, mundohet që të ketë një tretman apo një pozitë me të cilën e kënaq shefin e tij dhe është i dashuri i shefit të tij apo i dashuri i punëdhënësit të tij. Dhe kjo hierarki vazhdon kështu prej poshtë deri lart. E nëse në jetën e kësaj bote ku ne shembull punojmë diku 30 deri në 40 vite, edhe mundohemi të qenë të dashur apo të veçantë tek shefi apo tek punëdhënësi ynë, edhe shpërblimi i tij nuk ka ku me ditë sa i madh, vetëm ajo paga mujore edhe ndoshta aty këtu ndonjëherë ndonjë dhuratë modeste. Atëherë, a nuk ja vlen ne si besimtar musliman që besojmë me plot bindje se e kemi Zotin ton që na shef, na dëgjon, edhe i din jetën, i din qëllimet tona, edhe i din të gjitha ato çfarë sillen vërdall në mendit apo zemrat tona, a nuk ja vlen ne që të arrijmë kënaqësinë e krijuesit e pastaj me arritjen e kënaqësisë së krijuesit arrijmë edhe kënaqësinë edhe të krijesave. Kështu që kur Allahu Teala e shef robin e tij, e shef besimtarin musliman, sa i po përpiqet, po mundohet qoftë edhe me pak, bën pak, po ka për qëllim me kënaq krijuesin, me kënaq Zotin e tij. Jep, edhe pse jep pak, por aty ka për qëllim kënaqësinë e Zotit, jo kënaqësinë e njerëzve. Ndoshta bën pak ibadet natën, ndoshta vetëm dy rekate i falë, po me ato mundohet të arrijë kënaqësinë e Zotit. Ndoshta lexon pak Kur'an, ndoshta lexon pak libra, qofshin fetar apo shkencor, ndoshta pak bën vizita tek njerëzit. Mirpo çdo herë kur merr një rrugë për shembull, për me ndihmu ndokujt apo për me vizitu ndokënd, ai nuk ka qëllim që të arrijet vetëm emri tek njerëzit edhe të arrijet kënaqësia tek njerëzit, por ka për qëllim të arrijet kënaqësia tek Zoti. Dhe Zoti i din jetën tona, sepse veprat tona nuk shpërblehen ndryshe vetëm se qysh e kemi njetin, qysh e kemi qëllimin. Por ata pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem ka thënë
Innam el a'malu bin niyat, vërtet veprat, punët, shpërblejnë si pas njetit, si pas qëllimit. Dhe Allahu Teala, kur i shef qëllimet, kur i shef njetin tënd, her pas here, ti ja dëshmon Allahut me punë të ndryshme të lloj-llojshme, se ke për qëllim e kënaq Zotin tënd, atëherë Allahu Teala, çka e vendos këtë në një pozitë të lartë dhe e veçon prej të tjerëve duke emërtuar i dashur i Zotit apo të dashurit e Zotit në shumës. Sepse ky person me punë të pakta e ka dashnin kryesore, dashnin kulminante e ka për Zotin e tij. Dhe këtina nuk i bën shumë përshtypje çfarë thonë të tjerët. Ndoshta të tjerët nuk e vlerësojnë, ndoshta të tjerët edhe e tallin, ndoshta edhe etiketojnë, ndoshta runazët edhe injorojnë, po ky nuk ka ndonjë problem atë absolutisht, se ky e din ku është qëllimi i punëve të tij. Se në fund do të thonë të këtyre punëve kush synohet? A synohet kënaqësia Allahut? Po sigurisht. Për ata shpeshere, mërët me dojnë dështa jo atraktiv, jo shumë tërheks të kënjërzit e rëndëmt, apo të kënjërzit që sënë besimtar, mirë po të këzot e arrinë pozitën e naltë. Etash, këta persona, këta besimtar, kër arrinë këtë pozit, kjo është pozita me e lakmushme, kjo është pozita me e dashër. Dhe atëherë, hadithin e Buhurejdis të regon për i gamberi, sallallahu alaihi wasallam, dhe thëtë, idha habba Allahu al-abda nada Jibrila inna Allahu yuhibbu fulanan fa ahbibhu. Kur Allahu Taala, kur Allahu madhruar e don ndonjë person, ndonjë rob të tij, atëherë e thret Jibrilin. Domethën Jibrili është krijesa më madhështore, më gjigante që ekziston prej krijesave të Zotit. Edhe është krijesa kryesore prej engjëjve, prej melaçeve. Është meleku i përzedhur i Allahut, i cili komunikoj me të gjithë pejgamberët, prej të parit deri tek i fundit. Nuk e pa dikush këtë privilegj, këtë nder, këtë pozit, përveç Xhibrilit alayhis salam. Edhe çka? Komunikoj me të gjithë pejgamberët, u aqoj shpallën atyne. E komunikoj edhe me Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. E Allahu Taala e thret Xhibrilin, i thot: "O Xhibril, un po e dua filanin. Duaj edhe ti." Për shef, Allahu, kur e dëndi kanë, ju të regon edhe krijesave. Cila krijesa? Atyne që jenë pa mkate, pa gabimi, pa gjenahë. Edhe i thot Gjibrilit, unë po e du filanin, duj edhe ti. E pastaj e dëndi edhe Gjibrilik. Dhe me thonë, me leku kryesor, ma autoritativ, ma famadh. E dëndi Gjibrili. E pastaj, Gjibrili thret të krijesat e qilit. Gjibrili i thret. Apo ju të regon krijesave të qilit, dhe më thonë engjëve, melaqeve, edhe ju thët, inë Allahe ju hibbu fulanën, fe ahibbu, Allahu po dënë filanin, dujeni edhe ju, dhe më thonë tash, e dojnë edhe melaqet. Pra, dëshuria e madhe fillon prej Allahot, të Gjibril a.s. pastaj tek melaqet. Kur e dun edhe melaqet, dhe më thonë banor të qive, që po thot pejgamberi s.a.s. Thumë ju dha lehu l'kabulu fil ardh, pastaj, Allahu ja vendos, apo Allahu e zbret dashnin e ti edhe te krijesat e tokës. Pra vendos në zemrat e krijesave, në zemrat e njerëzve, Allahu e fut dashnin për këtë person, edhe shka, është interesant kështë u ditet, fillojnë të dojnë edhe njerëzit të cilë nështë akë fort nuk ka raporte, shumë do me thonë të përzemërta, apo një ka raportet shumë të afërta me ata persona, fillojnë të duhen këtë person. Dhe nëse njeriu arrinë këtë pozit, kjo është kategoria më e lartë. Kjo është pozita më e lartë, që në besoj dhe shpesoj javlin që se cili prej njëve prej besimtarve ta synon këta, dhe kjo nuk kërkon diçka të jash zakonshme. Kjo kërkon pak. Mirë po në ato të pakten, kërkon cilësi. Jo shumë sasi, po kërkon cilësi. Dhe më thonë, nëse ti falë dy rekate, tjeta i namazë jëtë cilësor, tjeta i namazë jëtë me sinceritet edhe me njetë të pastër. Nëse ti jep, jep pak, po ajtë, dhe më thonë, personi që të ndihman, nuk ka nevoj ty me të bu marketing, bile dhe nuk ka nevoj ty me të regu emnin në mbi emnin në kushti. Bile ka mundësi edhe me ndryshu pak pamjën e jashtme që mos me të njoftë i njerëzit kër të bëjsh punë të mira. Edhe kështu kur vazhdan, dal nga dal,
kështu kur vazhdon ta ngadal, çka e dëshmon të thotë se ti me të vërtetë je të i bë punë ekskluzivisht për hir të Allahut, jo për hir të njerëzve. Sepse njerëzit e kanë nga natyra e tyre që kanë qef me ia përmend të mirat, kanë qef me i lavdue, kanë qef me i publikue të tërkone, kështu me radhë, disa dhe të akuizdojnë ndimen me da, me lutje, ku të dhjone. Ndërsa të pare tonë, gjeneratat e hershme, gjeneratat e arta, kanë kontribuë shumë, po ma shumë jenë mundu me kontribuë duke u shfaqë si personat të tjirë, duke e ndryshuë pamjen e jashtme. Edhe jenë mundu e shumë të kontribuën gjatë natës. Jenë mundu shumë të kontribuojnë gjatë natës, edhe njerëzit nuk e kanë ditë kush more po kontribuojnë për shembull për të smurët, kush po kontribuojnë për plakat apo pleqët që s'kan pas dhe më për kujdesje familjare, kush po kontribuojnë për jetimet apo për të tjerët, janë habit, s'kan ditë. I këtill ka qenë Abu Bekri, i këtill ka qenë Omer, Uthman, Aliu, radhiyallahu anhum ejmein edhe të tjerë prej sahabëve, shokët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, kanë bë gara. Po kanë bo fshehtas, ja publikisht, se dhe tash ka garim në të punë të mira dhe të mbara, mirë po tash, ma shumë, po më duket mu, Allahu Alem, Zotë edhe ma mirë, po më duket ma shumë, po bohen gara publike, për mes rrjeteve sociale, për mes mediumeve të ndryshme, qofshin ato të shikuar, apo të dëgjuar, apo të ledzuar, apo të ngjeshme, po bohet një lej marketingi, po më duket mu pak ma tepër se sa që ka nevojë, sepse ka raste, e ato jenë të ralla, edhe në të veçanta kur du të mi publiku për me nëzit, për me stimulu të tjerët për me dhamë, ose për me nëzit stimulu të tjerët për me mësue Koranin për mëmsh. Amo jo, unë e mësua surën e lbekare tash publikoje. Edhe që të vetën atë, unë e filan fisteku me datën e kash e përfundua hivzin, memorizimin e kaptinës e lbekare. Ajë tjetëri të thotë gjysmin e Koranit. Ajë tjetëri e mësën krejt Koranin. Edhe qka bënë, para mendoje, kë nuk o titull. Kë nuk o titull kështu shkencor. E tash, ajë tash, nuk e thirë më vetin me hemnin që ka fadil. Po ja që da të hë, thë, zë. Që të me thonë kjo? Të me thonë, hafiz fadil. Të me thonë, që ka tash, unë e së mo, si kur jetë e tjiret. Kjo do të thët, e pas ka posë që limin për shkronja, je për Zotin. A kemi sot njerë që im shefin punë të mira, po ka shumë. Ka njerës të në kryqit e në Prishtin, që kam vdek. Masë i kam vdek, 20-30 familje kanë shku të trashëgimtarët e i kanë falendëruar se kanë thonë me 10 vite baba juaj na kanë ndihmuar, tash ka vdek, Allah e mëshiroft, mo nuk ka nevojë se do të thonë ai ka shkuar dhe na jena tash në gjendje pak më të mirë. Familjarët e afërm, gruaja, fëmia, nipat mesat nuk e kanë ditë. Ka raste që dikush ja paguon dikujt studimet, për 60 studim botën, s'to më kërkosh nuk e di. Edhe kur e zbulon, ai studenti kur kryen studimet kthehet edhe vdes kë këtë që ka investu, këtë donatori, ta ne këtë regon mas dekes e ti. E kësi rrasë është ka shumë. Ka shtë njerë që mësojnë shumë, mësojnë Koranin për menë, mësojnë hadithe për menë, shumë, mirë po kështu për aqitën si ku nuk din shumë. Pse? Zotë e din. Zotë e din. Andaj që ka pra, nuk ka nevojt është me e mërtu vete, në e më namaz lije, si kur disa thirin telefon, salam aleikum, hoqë ndëruar, aleikum, salam, ratullahu, orna vlahi ndëruar, unë jam 5 vak leje, unë e kam edhe mjekën sunetin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, unë lexoj Kur'an çdo të xhumoje surën el-Kehf, çdo mbrëmje lexoj këtë sure para me fitë kur zona bom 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 et axheraje axherit hanë tejtë deri te bardha të vitit. Mos ani na thotë dhën haçë besa kum çan edhe numra isha para do viteve, isha këto, o vëlla, nuk po kërkojmë na do të thotë punët e tua të mira, na po kërkojmë pyetjen tonë. Paktën ai e intereson me bonai pyetje. Po, veç po tregoj thot me kon kit bësh. Po ai nuk e përcakton, nuk e determinon pyetjen në një drejtim tjetër nëse ti ke bë omre, ke bë haxhe, ke agjerue, ke dhonë, po ta diun. Ajo përgjigja mbetet përgjigje e njëjtë. Nuk mund na më ndryshu pse ti tash ti din shumë për fe, pse ti je ashtu ai dietar, pse ti je ai shkencëtar, pse ti je dardhansa, pse ti je lexues i mirë i Kur'anit, pse ti lexon libra shumë apo diçka të ngjashme. Andaj pra, këta njerëz janë njerëz të rëndont, janë njerëz të thjesht, mirë po punët e tyre janë të plota, edhe kur i kryeni kryen mirë më të mirë, edhe nëse janë të pakta. Janë të sinqerta, edhe çka njeti është i pastë. Këta janë ata të cilët i don Allahu Teala. Tash nëse mepet mundësia du mi përmend, duke u bazuar në Koran, ose në hadithet e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, disa kategori
apo disa grupe të besimtarëve muslimanë që Allahu i ka specifikuar me emra. Edhe, për çka na interesaneve? Se ne synojmë këtë pozitë, kemë qef këtë pozitë me pas, me qenë të dashurit e Zotit. Me qenë të afërt me Zotin. Andaj, ku nuk i dim këto grupe, është rrezik që nuk i kryjmë këto punë që i kryjnë këta besimtarë. Inna Allahe yuhibbu at-tawwabina wa yuhibbu al-mutatahhirin. Që do të thot? Vërtet, Allahu i dën ata që pendohen me pendim të sinqert, me pendim të vërtet. Jo në po pendohen ashtu në emision e mas emisionit për i bëjt këshijat. Jo po pendohen a para se të bime flejt e kur zohen për i vazhdojt njëtën me ato gabimet e njëta. Jo po pendohen në mëngjes e pastaj gjatë gjithë ditës për i bëjt njëtët gabime. Jo po pendohen atë gjumon e pastaj derin gjumon tjetër prap njëtët gabime. Jo po pendohen këtë Ramazan, amo njëtën qëllimin e këm që derin Ramazanin tjetër prap njëtët gjunahe me i bo. Jo do të më përmërsua. Nuk ka njeri që gëzohet për besimtarë mështu më kërë pëndohet si që gëzohet krijuesi. Nuk ka. Gëzohet nona e vetë. Gjdo nona dhe babë, kur djali ti runa zatë ka bot gjunahe, për shanë ka pi alkohol, apo ka pi pi e narkotike, apo ka lujt lorat e fatit, apo ka vjedh, apo ka rajt, apo ka bodolovere, edhe i len, a gëzohen shumë, shumë gëzohen, a mund nuk gëzohen, nana dhe baba, aqë shumë sa gëzohet Allahu, subhanahu wa ta'ala. Dhe me thonë, pendimi është një lloj ibadeti i çuditshëm. Ti pendohesh për punët e tua, ndërsa e gëzon Zotin tënë. Ti kërkon falje për gabimet e tua, ndërsa e gëzon Zotin tënë. Për ata, Allahu pra i dën ata që pendohen, edhe ata që pastrohen. Po këtu nuk ka fjala pastrimi fizik, pastrimi higjenik, po ata që pastrohen, kanë thonë dietarët islam, nga njollat, apo nga shenjat e shirkut, nga shenjat e hipokrizis, munafiklakut, edhe nga punët e këqija që jenë punët e zemrës. Pra me pastru zemrë, me hjek ato njollat runa zët të shirkut, të idhitarisë. Me jek ato elementet e syfaqësis, apo hipokrizis, apo munafiklakut. Apo edhe shumë e shumë smundet e tjera. Këto është për qëllim ata që pastrohen, sepse me u pastru fizikisht, po pastrohen edhe ata që s'jën rrugë Zotit hish, po pastrohen edhe shpesh nga një herë, apo dy herë në ditë, apo edhe ma shumë. Mirë po, Allah i dënë ata që pendohen edhe pastrohen nga qka? Nga gabimet, nga gjënohet që i përmendohen, po edhe të tjera. Pastrohen, më thonë, prej alkoholit, apo prej drogës, apo prej rënës, apo prej përgojimit, apo prej shpifjeve, apo prej mashtrimeve, apo prej etiketimeve, apo prej punët e tjera të ngjashme, i hjekun këta nga zemrat e tyre. Pastaj, e grupi tjetër i dytë që i përmenë Allahu subhanahu wa ta'ala, janë es-sabirun. Es-sabirun, do më thonë, njerëzit që kanë shumë durim. Edhe es-sabirun, kanë thonë e moja, hum ehlu gjenne, ata janë banorët e gjenetit. Ata që bojë shumë sabër në jetën e kësaj bote, që janë dorimtarë, edhe dorimin e bojë vetëm për hirë të Allahut, ata janë, do me thonë, prej banorëve të gjenetit, edhe Allahu Teala e ka përkatit gjenetin, e ka përkatit gjenetin për robrit e ti besimtarë, musliman, dorimtarë. Allahu Teala e ka përkatit gjenetin për robrit e ti besimtarë, musliman, edhe qka? Dorimtar sa bërliqi. Për ata, për shumë pun, për menë Zotës e si do t'i marim shpërblimet. Për shumë pun, për shumë nëse lezën Koranin, për një shkoj një kjithet shpërblime. Nëse agjeron një dit për hirt Allahot, shpërblimet mëjë, 70 vite të largohet trupi edhe ftyra jote për i zjarët gjenemit. Kështu me rallë, me përmen një nga një. Po për dorimtarët, i përmen Allahot se kanë shpërblime pa logari. Dhe të nuk i ka 70 vjetë shpërblimet, 100 vjetë, 1000 vjetë. Shpërblime e në kasë për dorimtarët edhe nuk do t'i trajtojmë të gjitha, vetëm kishtë me mjaftue ajo që Allahu Teala vetën e ti e bën me dorimtarët. Inna Allahe me as-sabirin. Vërtet, Allahu është me dorimtarët. Edhe qenja Allahot me ty, me qenë Allahot me ty, apo do një qka ma shumë. Kjo është dhe me thonë shpërblimi maj madhi mund shumë. Po kështu Allah është me ty njëtën e kësaj botën, ndërsa në botën tjetër, pas ta janë shpërblimet shumë më të mëdha. Grupi i tretë që i donë Allahu janë el-muttaqun, që me për këtu i Shqipi bjen njerëz të devatshëm. El-muttaqun janë ata që ja kanë frikën Allahut, edhe ata që e duan Allahun,
edhe ata që shpresojnë në shpërblimet e Allahut. Pra, al-muttaqun janë ata që duan Allahun, shpresojnë në shpërblimet e Allahut, edhe çka ja kanë frikën Allahut. Dhe këto trija janë shtylla fundamentale në devotshmërinë e besimtarit. Devotshmëria e besimtarit bazohet në këto shtylla. Dhe ne kështu e adhurojmë Zotin me dashni të madhe, edhe me shpresë që kamë na shpërblye, edhe kemi frikë që mos po na ndeshkon nëse bëjmë gabime të i kalojmë kufit. Sepse nga njerëzit nuk i friksohen njerëze, nuk i friksohen ligjeve që janë në fuqi, mirë po çka i ndal ata nga të këqijat, çka i ndal ata nga gjunohet, a i ndal ligji bashkohor, jo nuk i ndal, se ligji bashkohor nuk ta ndal alkoolin. As nuk ta ndal nështë edhe marihona, ku e dijun e diçka. Mirë po kusht i ndal, ti ndal Allahu Teala, Allahu i madhruar, andaj pra të devotshmit, janë ata të cilët mas shumë të edun Allahun, mas shumë t'ja kanë frikën Allahut, edhe shpërblejnë, edhe çka, edhe shpresojnë në shpërblimin e Allahut. Edhe djetarët kanë thonë, këta e kanë dashnin ndaj Zotit, edhe kanë shpresën tek Zotit, edhe kanë frikën ndaj Zotit, sikur kur janë në publik, sikur kur janë të vetëmuar. Se në publik këtë nëjpë ja kemë frikën Zotit. Në publik këtë po e dumë Zotit. Po kur po vetëmuami, po bim nga bimin gjenarë. E këtu është defekti, këtu është problemi. Andaj çka? Ti qasju du me thonë harameve, sikur kur jenë publik. Apo vjedhë kur jenë publik, jo, po mos vjedhë edhe kur jenë vetëm. Apo rajnë kur jenë publik, jo, po mos rajnë edhe kur jenë vetëm. Apo përgojnë kur jenë publik, jo, po mos përgojnë edhe kur jenë vetëm. Apo bën shpifje ndaj njerëzve kur jenë publik, jo, po mos bën shpifje edhe kur jenë vetëm. Apo shikon skena pornografike, apo po shikon, do me thonë, gjonat të ndaluara kur jenë publik, jo, po mos shikon edhe kur jenë vetëm. Mos mi përmend gjitha këto, gjitha mos mi përmend, pra këtu harame trajtoj si në publik, si kur je vetëm. Edhe çka, e arrin shkallën e njerëzve të devotshëm, se kur janë pyet dietarët i them se çka është devotshmëria, e kanë përkufizuar shumë shkurt. Fi'lul ma'muri wa tarkul mahdhuri. Pra, ky definicion i atribuohet dietarët islam Ibn Taymije, që shumë bukur e ka për fshi, domethënë krejt ato çfarë flitet për devotshmërinë me dy fjalë. Me i kryo ato urnesat e Zotit, edhe me undalue, me u largun nga ndalesat e Zotit. Me i la ndalesat e Zotit. Që kjo është njëri të devotshëm, Allahu na boft neve edhe juve prej tyne. Edhe Allahu në Kur'an në Sunan Ali Imran thot, fa inna Allahe yuhibbu al-muttaqin, vërtet. Vërtet, kjo vërtet, do më honë, pa fije dyshimi, Allahu i da njërës të devotshëm. Pastaj, janë kategoria 4, grupi 4 janë ata që i mbështeten Zotit, si në lehtësi, si në vështërsi, si në gëzime, në begati, si në sprova dhe në vështërsi. Pra, këta janë që i mbështeten Allahu Teala, edhe mbështetja tek Allahu është dëshmi që e ka imanin e fort, mbështetja në Allahun është dëshmi se beson ka dhënë dhe ka derën e Zotit, mbështetja në Allahun është shenje qartë se po të shtohet imani, po të shtohet besimi. Edhe për këtë kategori, si për kategorit më herët, që të gjitha i përmenë Allah se i dënë, edhe këtu Allah të alë thotë, inë Allah ju hibbul, më të vakilin, vërtet, pa fi dyshimi. Allah i dënë ata të cilët i mështeten Allahot, që i mështeten Zotit e tyre. Andaj, kanë thonë djetarët, islam mështeto në ato që së le, e mësë mështet në ato që të le. Si të thotë, mësë mështet në krijesa, se krijesat kush do të qofshin të lanë. Të lenë nana, e të lenë baba, e të lenë vlau, e të lenë motra, e të lenë që besa dhe gruja, e të lenë dhe burri, e të lenë dhe fmija, e të lenë vlëzët e motrat, e shokë të mishë të dashamirët. Vjen një moment që i krejtë kanë me të lenë. Tha dykush, ja be, inshallah, krejtë kështu sma, këthe një shpinën. Jo, është një moment i interesant, kur ndahemi, dalim për i kësaj bote. A ka dykush që bohet besimtari mirë? Mos t'i mani mirë me thonë, une e shoqëri edhe në varë. Ka njerë që qajnë edhe thëtë, o, baba, jam slo vetën, për nuk jenë aty me ranë vërë me babën. Ja, thëtë, aty zgucej. A mu kështu se e lojë, e ke lojën, ja ke këthi shpinën. E kanë për e lenë babën të shëtë, ose nëndën. Për e lenë me Zotin. Dhe me thonë, mështetë do të e kaj që s'le kur rras njerë. Sepse e ka premtue që i dënë ata që i mështetën ati. Tjetër, kanë thonë djetarët islam, ata të cilët pastrohen, ata të cilët duken mirë, ata të cilët duken bukur, ata të cilët duken elegant,
Nuk është pa tjetër të mi ndrullë se e tratë prej me nxesin bromi ku me dicarë, ndashtë edhe një avë dhe të e bomë, po që kje do të më duke bukur, që kje do të më duke pasta, që kje do të më duke mirë. Këtu është për qëllimi. Për ata, Allahu Teala në surën Tawbe i përmen këtë kategoritë të njerëzve, fihi rijalun, ju hibbun an yatahharu, wallahu yuhibbul mutahhirin. Aty ka njerëz të cilët e duan pastërtinë, edhe Allahu i dan ata të cilët pastrohen. Për mos më zgjatë shumë, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë, inna Allah jamilun yuhibbul jamal, Allahu është i bukur, i dan të bukurit. Inna Allah tayyibun wa la yaqbalu illa tayyiba, Allahu është i mirë dhe nuk pranon tjetër, vetëm atë punë që bëhet e mirë. Edhe kështu me radhë, pra ka edhe argumente të tjera. Pastaj kategoria 6 që Allahu Teala i dan janë ata të cilët janë bamirës, ata të cilët shpenzojnë në rrugën e Allahut. Edhe me shpenzimin e tyre nuk dëshirojnë diçka tjetër, vetëm se knaqësinë e Allahut Teala. Edhe Allahu na thrëthët, wa ahsinu in Allah yuhibbu al-muhsinin, bani mirë, bëhoni bamirës, sepse vërtet Allahu i dan bamirësit. Grupi tjetër, grupi i 7 janë njerëzit e drejtë. Njerëzit e drejtë. Dhe kush janë njerëzit e drejtë? Janë ata të cilët në të gjitha çështjet e tyre janë të drejtë, në qoftë në raport me veten, në qoftë në raport me familjen, në qoftë në raport me njerëzit. Edhe kur gjykojnë, gjykojnë kur është drejtësia dhe kundër vetes, e që pak gjinden në mesin e besimtarëve. Pa ka të atil që gjykojnë kundër vetes. Sa herë që gjykojnë për veten edhe të tjerët, gjithmonë ka anojnë ka vetja. Po këta që i don Allah, këta kur gjykojnë edhe kundër vetes së tyre. Këta e flasin hakun, edhe pse haku shpesh herë kur e fol është i dhimbshëm. Andaj Allahu Teala i don këta dhe thot inna Allah yuhibbul muqsitin, vërtet Allahu Teala i don njerëzit cilët që janë të drejtë. Grupi i 8 janë ata të cilët e dojnë Allahun dhe dojnë me u taku me Allahun. Kush e don Allahun, edhe don takimin me Allahun, edhe Allahu i don ata dhe don takimin me ata. Kush nuk e don takimin me Allahun, edhe Allahu nuk e don takimin me te. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thon men e habba liqa Allah, e habba Allahu liqa'e. Kush dëshiron që të takohet me Allahun, edhe Allahu dëshiron të takohet me te. Dhe në fund të hadithit thot edhe kush e urren takimin me Allahun, nuk don me u taku me Allahun, edhe Allahu Teala nuk e dan takimin me atë person. Andaj pra una vesh do të më përkatit se me dëshiren ton apo pa dëshiren ton ne do të takojmë me Allahun, kështu që vesh të përkatit me me punë. E ata që përkatit me punë të mira, normal që e dojt takimin me Zotin se e din se i ka punë të mira. E ata që janë të ngarkuar me mëkate, me gjënahe, kanë borë zullon pa drejtësin dhe i vetë vetës familjarëve, fëqinjë, apo të tjerëve, ata nuk e dëshirojnë takimin me Allahun, si janë të ngarkuar, janë mëkatarë, gjënahëqarë, gjënahe, të mëdhaja dhe të vogla. Kategoria 9 dhe me këtë do të e përfundojmë për sot inshallah taala, edhe pse ka edhe grupe të tjera, janë ata të cilët e kanë dashur njëri tjetrin për hatën e Zotit. Pra, këto në këtë studio nuk na bashkon diçka tjetër, po vetëm çka dashuria për hir të Zotit. E kjo është një argument i qartë. Jo këtu na bashkon parja, jo këtu na bashkon politika, jo këtu na bashkon biznesi, jo këtu na bashkon familja. Këto janë dashuri të interesit. Momentin që përfundon politika, ne nuk duhemi. Momentin që përfundon biznesi, ne nuk duhemi. Momentin që përfundon familjarizme, ku e dinë çka kemi, dhe bëhen shputjet e lidhjes familjare, hub dashnia. Andaj, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë, Allahu te bareke ve teala, në ditën e kiametit, momentet më kritike, më të shtira, thot, eynel mutahabune bi jalali, ku janë ata që janë dashur për hirt madhrisime, për çfarë do më bën, për çka do më bë Allahu aty. Me ta. Pse po i thirë ata që janë dashur për hir të Allahut, Allahu Teala po thot udhilluhum fi dhilli yawma la dhilla illa dhilli. Ti fus në hijen time, ku sot nuk ka hije tjetër përveç hijesime. Allahu na boft neve edhe juve me qenë në mesin e këtyre kategorive grupeve që duan Allahun subhanahu wa taala dhe i don Allahu te bareke wa taala. Hoqë kemi edhe shumë për të folë në lidhje me këtë temë, por po ulëm hapësirë dhe pyetjeve. Faleminderit për këtë trajtime. Dashamirë, ishte kjo pjesa e parë e misionit Drita së vërtetës. Ne shkëputemi këtu për pak çaste për të rikthyer më tej me pyetje dhe përgjigje. Ndërkohë linjat janë të hapura, shkruani që tani përgjigje do të merrni pas pak. Vazhdoni që ndroni me ne.
përshëndetjet që ju tashmë i keni dërguar, por që edhe në vazhdimësi do jenë të hapura adresimet tuaja për të bërë pjesë e emisionit dhe për të parashtruar pyetjet. Ato përshin edhe poshtë ekranit ndërka që ne do rukitojmë her pasere. Pra 004144586903 është numri i telefonit, po ashtu, juzënimi Skype-it është Radio Pendimi dhe numri Viber-it plus 383454718848. Po ashtu mund të na shkruani edhe në Facebook, tek mesazhet private në inbox ose tek komentet, dhe të mos harrojmë edhe webfaqen www.pendimi.com në aplikacionet Android, iOS dhe në webfaqen. Dhe pyetjet e para vetë se kanë arritur, e fillojmë me të parën. Thot, buri im është gjerman, u kthye në islam vitin e kaluar dhe jena martuar alhamdulillah. Familja tina janë hala të krishterë dhe unë kam pranu qysh jam, unë kam pranu mua me mbules, ashtu qysh si që jam alhamdulillah, por babaj ti pinë shumë piva. I presë shumë mirë këta të vinë, qëfar të veprojmë shumë si t'ja bëj? Bismillahirrahmanirrahim. Sa i përket asaj që ka ndodhur më herët, nuk e di, po martesa me një tjetër jashtë a fesë islame është ndaluar. Qofta i krishter, apo qoft hebrej, apo qoft zjarpotest, apo diçka i ngjajshëm. Kështu që nëse jeni martu para se me pranua islamin, Allahu ju falë, sepse keni bo gabim, komplet dhe thëtë keni gabue këtë lidhje, po nëse jeni martu pas e ka pranua islamin, duke qene muslimën, martesa është në regull. Dhe në lusim Allahun Teala që atë vlatonin, që ka pranu islamin, ta forcen, edhe ta udhëzon në rrugën e drejt, edhe kam shpresë që këta që pranuin islamin, nga njerë po dalin edhe ma të sukseshëm, edhe ma të devotshëm, se sa ata që kanë lindë edhe kanë jetu një kohë të gjatë muslimën. Sepse këta që po konvertuan, po kthehen në islam, këta po e pranojnë islamin, pasi po e studiojnë, pasi po e mësojnë edhe po e njohin islamin kogja mirë. Jo vetëm me thonë muslimana, mos me ditë gjërat elementare të fesë islam. Andaj, ajo pse pin vihri huaj, bira, apo hanë mish derit, ajo s'ka që ka i shqetësen, se te e ke ditë, te pse po mendojnë e tash më usilë si kur baba jëtë që si pin shambull ato, ose më usilë si kur te, mos me pijet alkoholike apo të tjerat. E të thot ato, i ka pas të e ke dit ato, dhe tash Allahit një moftë dhe tash tof sabrin me balafaqua edhe me alkohol, kur qëka ishte ka ta ki me i patu pi, edhe me mishderi, ndoshta edhe me pije narkotike, edhe me shumë haramet të tjera, që për ata nuk është një problem shumë i madhë. Për ata nuk është shumë i problem i madhë, dhe pse edhe në fend krishtere ka kufizime, nuk e kanë krejtë, dhe më thonë, lirine pa fundshme. Mirë po, sa janë praktikues të fesë të tyre, Allahu alem, kështu që ti vazhdo jetën tënde me burrin tënd, edhe barti tash, nëse kom drejt me qujt, kushtimisht ato pasojat e kësaj martese. Apo barti ato, do me thonë, gjonat që ndoshtë nga njerë nuk janë të këndshme, përballu me to, bëndurim edhe, inshallah, do Zotit, ndoshta. Allahu alem, nuk i djetë, jo zanë Allahu edhe ata. Po, mirë, shkëm tutje, thë deshtave të pysë hoqen, a është gjuna me marë borgë, dikujt e që ja këthen prap? Jo, absolutisht nuk është gjuna me marë bërç kur ke nevoj. Gjuna është me marë bërç për lukset të tepruara, për gjanat të kota, për shpenzime në haram e kështu me radhë. A mu me marë për shambull bërç për me ndërtu shtëpin, me marë bërç për me usheru, me marë bërç për me studiue, me marë bërç për me shkollu fmit, e kështu të ngjajshme, këto janë borxhe të lejuara. Po me marë borxh me lojë bastore sportive, lojë të fatit, me marë borxh me vle pije alkolike, narkotike, me marë borxh me bu prostitucion, zina, e kështu me radhë, këto janë borxhe të ndaluara. Por kur ta merrsh borxhin, çdo herë llogaritë se ai borxh ka me u kthye herët apo vonë. E merr borxhin, e regjistron borxhin, le të ketë edhe dy dëshmitar, edhe e caktoni datën, kohën e kthimit të borxhit. Edhe ti duhet me pas njëtin qëllimin me kthy borxhin, sepse pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë ai që merr borxh me njët, me qëllim për me kthy atë, Allah ja lecën edhe kthen borxhin. Sado që ti jeti varfër ai, po ai që e merr borxhin, edhe e ka njëtin qëllimin mos me kthy borxhin, mos me la borxhin, Allahu s'e mundson kurrë atij me kthy borxhin, edhe në çoftë ai është i pas. Allahu ala. Po shkojmë tutje, thot, nëse dëshirojmë të bëjmë dua dhe jemi shtrirë, a ka ndonjë sugjerim se ka duhet të shtrimi nga cila anë?
Jo, s'ka, bën do, bën qashtu shtri, që shije, nuk është në farë probleme. Po, shkojmë tutje. Thotë, eselamu alikum, hoqë ndëruar. Aleikum eselam. Njohim shumë njerës që me vite kanë fillu me namaz të gjumase kanë betë aty. Ndo një këshilë për ta. A janë të dashur këta njerës të zoti, a ju mjafton kjo adhurim të këzoti? Po, pyetja, po pyetja që buni, që ka bo këtë pyetje nëse është të këna për cilë na falëm për një janë 25-30 minuta, kështë qënë të dashurit e Zotit. Edhe nuk e diju na ka nevojt botë kjo pyetje kështu, njëri se falë namazin, qësh me qenë i dashurit Zotit? Nëse ata që se falë namazin janë të dashurit e Zotit, veç me një gjomo, atër e krejt kjo popull, apo shumit e këti populli, e pas kanë letë, falë një gjomo që atër edhe u kry ma abeti. Na nuk e kemë fenë me një ditë. Ditën e gjëmo, si kur të tjerë që kanë me ditën e shtunë apo ditën e diele. Na e kemi 24 orë fenë. E nuk e kemi fenë veshme namazë, pa kemi edhe me adhurime edhe me ibadete të lejlejshme. Andaj, ata që falin me gjëmonë, ata janë ma shumë tradicionalistave, që ka me tradicë ashtu, adet. Qëfar i këshëllonat të këta? Po, normal që i këshëllonat që ta falin namazë, sepse me një gjëmo është si kur me lanë trupin pa hangre pa pi një avë ditë. A mund bjetën trupi nëse e lam 7 dit edhe 7 dit, pa ushqim edhe pa pije. Ndashta pa ushqim, ka mundësi me mbjetu, se kom lexu dikon në për libra, se trupi, kur i harxhon ato, do me thonë, ushqimet që i ka brenda, fillon pastaj me i hongër të gjitha ato që i ka brenda për brenda organizmit të vetë. Të thë trupi e hanë vetë vetën. Krejt ato të moqajën, ato mbeturinat, krejt, dal nga dal ato trupi i hargjan, i konsumon. Për ata, preferuat ata që dojnë me ranë pesh, sa ma pak me ngronë që trupi me hongër ato kalorit e brendshme, ju me morë për jashtë. Mirë po, 7 dit e 7 dit pa ujë, a ndodhë që mund qëndra njeri, këto është pikpytja ma dhe. Po. E kështu është njeri që nuk falë namaz. E vdes do me thonë, vetën e vetë, vdes shpirtin e vetë dhe ka në ersir. Po, tani të pranojmë një telefonat, në kuadrojmë të shojmë se kush në telefonon. Alo, përshëndetje. Aleikum selam, rahmetullah, mirë se ardhët në RTV Vendimi. Aleikum. Një pyetje. Po, urdhëroni pyetja, mund të parashtoni pyetjen, cila është ajo? Po, po ju dëgjojmë. Po, se ndale radhëm. Unë kam një gjëgja, e kam, dhe më thëmë, të prindit e mje, se më martuar, ka di vite që nuk na fletë. Po, ka qenë gjithë modë, dhe më thëmë, kështu që nuk na flite. Aj, dhe më gjithë komshit nuk fletë. Dhe më thëmë, kam bënë për pjekë, dhe më thëmë, familia ime, dhe më thëmë, që të shkojnë e të vinë, pa i nuk na donë. Dhe kur na të konë rrugë, a i këthen rrugën, dhe më thëmë, drejtim tjetër. Unë që di vite, se haj që kam shku ke nëna, unë kam shku. Për herë, dhe më thëmë, për hatër të Zotit. Edhe këtë bëram nuk shkova. Nuk shkova se nuk më lanë, dhe më thëmë, familia ime. Nuk më thëmë, ato nuk të do pëse shkon, nuk më bat me Zot, dhe më thëmë, farefisi. Unë dhe këmë shpigu shumë hesin me hadith, apo me Koran që është më kati madhë. Dhe shë një këshil, një më shkurt, një stjalim më shumë për të i bindu familjen time, sa të thuaj si i kanë shkutur këtë lidhje. Ai nuk na do faktikisht. Dhe është i hidhur për asnjë gjë, është me një madhësi, gjithë komshit nuk i flasin. So merr hakun tokës apo rrugës, sa domethënë është nuk është e kanë ne. Po ne kemi domethënë kemi gjaj. Këtë ndeshë një përgjigje për t'i bindur ta dëgjojnë familja ime. Allahu shpërblet. Allahu shpërblet edhe juve për telefonatën. Faleminderit, do të merrni përgjigje pas pak. Natën e mirë, selam aleikum. Po, kjo është e dhimshme, shputja kështu e lidhje farefisnore është shumë e dhimshme, sepse mbajtja e lidhjeve farefisnore është farz, është obligim për çdo njeri prej besimtarëve musliman. Dhe me shput atë që Allahu ka thënë me mbajt lidhjen, është prej gjënave të mëdha. Edhe as më tepër kur bëhet shputja pa ndonjë arsye të justifikueshme. Se ka mundësi nga një njeri me shput lidhet me ndonjë familjar të ti. Kishma ndy kush ka mundësi. Po, është në fenë islame një term që quhet hexher, me u largue prej dikujt që bën gjunahën vazhdimsi. Për shembull, dikush prej antarëve të familjes, prej farefisit, vjedh komshit, vjedh shokët, meqët, dashamirët, pundhonsin.
Edhe ai nuk vetë dijsohet, i flasin njerëz, atëherë do të më bëj pak hexher. Çka? Me u largu pe i ti pak. Me u largu pak pe i ti. E pse po largoni pe i meje? Kur të pyetaj, po largojmë se ti je hajn. Hajn do më thonë i pas korpullt, vjedh gjithçka. Ai tjetër shembull ushtron dhun ndaj farefisit. Bën zullon farefisin. Ndaj kojshive, ndaj mishve, ndaj dashamirve, shaj këta, rreh ata, bata, do të më largua, më kalzua, o zullum qarë, na po largomi për i teje për shkak zullumit tënë, o gjëna qarë i madhë, te e prishe familjen. E tash, aj kur është i menë që kur e shef që njerëzit po largohen, farefisi po largohet, aj kthehet. Mirë po, në këtë rastin këto, Shpahat kjo mota të pak të notash, nuk moj me gjykua e 100% se Zotë është ajë që gjykan, ajo është absoluti i gjithdijshmi, po në basë të që po thëtë kjo mota, në basë telefonatës, kjo asë një arsyt, vetëme nuk e pas ka me u largu për i farefisit. Kjo leqë është largu për i farefisit, largu dhe për i kujshiu, largu dhe për i njerëzit e tjerë. Unë mendoj se kjo ka nevoj për do një psikiatër, apo ndo një psikolog me urë, me biseduë, se mos ka dhe ndo një që regullim njëri, mos ka pësu dhe ndo një thyrje, ndo një traumë, do një mërzia, po mos ka ndo një hala, po ndo një brengë, nëse është besimtar, e këshiloj që ajtë ullet me ndo një prej hoxhallarve, të ndërua dhe të respektuar që janë në troje tona, edhe t'i shon halët me ta. Nëse ka ndo një problem që zbën me ditë familja, farefisje, ja të rëgën njerëzit të besushme, ata nuk e publikojnë, po e këshilojnë. Sepse nga njerëzit kanë disa arsye, po ato i kanë të brendshme dhe se shfaqin askujt. Edhe njerëzit nuk e kuptojnë. Andaj si është halli i ti, është do me thonë i dhimshëm, gjendje ti është e dhimshme, kështu i vetëmuar me jetu, ju qëfar duhet me bo, ju duhet me shkue her pasere, nëse nuk ju fletë, nuk ju pranan, me i telefonua, nëse nuk e hapë telefonin, me i shku mesaj. Me i thonë, selamu alikum, a gjajmi dashur, lësë Allahon që tjeni mirë, shpresoj dhe besoj, që edhe familja ju është mirë, kështu e kështu, me respekt, me besa ju e filanja. Edhe nëse ta këthe mirë, nëse ta këthen, ti, e ke kryt detyrimin tanë, ti e duke imbajt lidhjet, a i ka shput lidhjet me farefisin. Edhe ti du të me këshilu familjen tanë dhe prindrit, vlezit motat, që her pas herë të kenë qasje, të kenë komunikim, të kenë komunikim me agjën e juaj. Pse? Sepse ndoshta në kalimin e javëve, muajve, viteve, dikur vetë disohet. E nëse ju i shput një lidhjet tash, a i ka shput dy vite, edhe ju i shput i tash, a i e shëf që s'ka interesim edhe mundet me ardhe dhe deri tek vdekje pa fol me njëni tjetër. Për ata, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë, kush i mban lidhet me farefisin, a i mban lidhet me Zotin e ti. Kush i shput lidhet me farefisin, a i shput lidhet edhe me Zotin e ti. Mbajtja e lidhe farefisnore konsiderohet për mes vizitave fizike. Mbajtja e lidhe farefisnore konsiderohet për mes telefonatave, qofshin ato telefonat e rëndëmta, po për mes aplikacioneve të reja, po për mes rjetëve sociale. Mbajtja e lidhe farefisnore konsiderohet edhe shkëmbimi mesajëve, ndërsa jashtë këtyne, do të thotë, nuk ka mundësi me mbajt lidhet familje, farefisnore apo lidhet familje. Andaj pra, nëse nuk arrijet këta e që ju dëshiron në raport me agjën e juaj, që të komunikoni lirshëm e të hinit, të pinit, të hani e kështu të rini me to, atëherë nuk lihet ajo tjetra, që është telefonatat, që është ndonjë përshëndetje, kalim, thinë rrugë, mesajët e kështu me ro. Allahu ata ullëzoft edhe drejtoft edhe gjendjen e ti edhe tonë dhe në Allah e përmirsoft. Amin. Shkojmë tutje, thotë, kur të mbaroj namazët, unë bëj dua të qfar do loj, a është se vab apo mirë? Po, kur të mbaroj namazin, bëni dua që ato dhikrin që ka përmen pejgamberi, sallallahu alaihi wasallam. E kur t'i kryjsh ato, pas t'aj bën dua sa dush. A më njerë është ka qka? Prej asaj që është më e rëndësishmja, ka ajo që është ma pak e rëndësishme. E më rëndësishme është kur të krysh namazin, jep selam, me thonë, estagfirullah, tre herë. Pastaj me këndu, Allahumma ente, selam, wa minke, selam, deri në fund. Pastaj edhe doat e tjera, njona pas tjetërës. Unë e besoj që të gjitha këto i gjeni në limin mbëruje muslimanit. Kur i kryen këto, edhe i bënd, do me thonë, të spit, dhikrin, 33 subhana, e këndon e jetër kursin për para, ose dhe mrapa, edhe thu 33 subhana Allah, 33 Elhamdulillah, 33, Allahu Akbar, apo edhe dhikrin tjetër, se ka, më duket, dikun 4 transmitime, se dhikrin nuk ka veç kë, ka dhe ma pak, në numër, edhe pastaj qka, nësë është namazi sabat, këndën
10 herë la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahu al-mulku wa lahu al-hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Pastaj këndon 3 herë kulhu Allahu, 3 herë felekun, 3 herë nasin. Kështu është namaz sabato ta kështu. Namazet e tjera nga 1 herë, edhe mbas këtyre ne tash po don ti me bota. Bën dhikrin e mëngjesit. E kryte dhikrin e mëngjesit bën do lutje. Cilat janë doat lutje më të mira ato që janë në Kur'an. Pastaj ato që janë hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Po, shkojmë tutje, kemi mesazhe tjera, thot, deshta të pyes hoxhën, kam dëshirë me vendu mbulesën, po këtu jashtë në Zvicër, në përshitoret ushqimore nuk na lejohet mbulesa. Kam bërë shumë herë që ta lëshoj punën, ta vendos mbulesën. E kam me gjithë zemër, edhe pse jeta më ka sprovuar me gjithçka, po alhamdulillah me durim dhe me sabër kam kapërcy, ju lutem një këshillë. Këshilla ime për këtë motër, edhe motrat e tjera që në Zvicër apo edhe në vende tjera të botës, është që ato ta kenë për një mend, do më thonë, ta kenë me sinceritet vendosjen e mbulesës. Dhe, kur që ka për një mend, kur që ka sincerisht, Allahu Teala nuk i ka mbyllë rrugët as një here. Wa me jetë të kilahe, je gjallahu me kërëgja. Aj që ja ka friken Zotit, aj që i krynë urnat e Zotit, aj që është i devatëshëm, Allahu i bën shka, i bën dalje, i bën zidhje, edhe jo vetëm që ja qelë rrugët, po qka, edhe u e rëzukë humin hejthu la jehtesib, edhe e furnizon ato prej nga aj, apo ajo nuk e paramendon, nuk e logarit. Kështu që kjo motra, njëjtë në kohë, dhe risa është duke punruar, le të aplikon edhe në shumë vendet e tjera, ku pranohet mbulesa islame, edhe Allahu ja kompenzon këtë vend punë, që është do një qender trektara, apo shitora, qëfar vendi është aj, me një vend tjetër edhe matë mirë. Sepse, me thonë në tashti, përshka këtë mbulesës, por rritën jetën aty, kjo nuk është zgjidhje e mirë. Kjo nuk është zgjidhje islame, kjo nuk është zgjidhje fatlume, të cilën e dënë Zoti. Andaj qka, të rrinë edhe pak, derisa të gjejsh një vend tjetër punës, edhe të vendasë mbulesën edhe gjatë kohës kur je aty. Edhe besoj edhe shpresoj që nuk do të bëjnë shumë probleme inshallah taala, edhe pse në disa shtete evroprendimore, edhe pse thrasin në promovimin në vlerat fetare, kombëtare të popujve të tjerë nga njerëzit për zien e lirinë e besimit, në lirinë e shprehjes e kështu me radhë. Po inshallah e kaloni, por mërzimës me pas për këtë çështje absolutisht, sepse risku nuk është patjetër në atë lokal aty ku jeti. Po. Mirë, tani kemi një telefonatë, inkuadrojmë, shohim se kush na telefonon. Alo, përshëndet. Salamu alaikum. Aleikum salam, rahmetullah. Mirë se erdhët në rrugën e vendimit. Po. Selam edhe juve dhe hoxhës, Allah ju rujt për misionin e qëllum. Amin. Deshta, po. Deshta hoxhën me përshëndet pak çështja e falja namazit, subhanallahu, që Allahu ka na ka obligu për me fal namazin 85 herë, domethënë që përmendet në Kur'an falja namazit. E dhe shta një këshill, na si je praktikus të islamit, a jena të javon hakon sa duhet familjarve ton, babalarve, vlaznive, dhe ju hëgjallar, bëllë për na falni, falni, po, kur Allah ka thonë 35 herë, falni, a i këna mona se bejbe që shtu një këshill pak mirë, më na dhonë hëgja i ndërum, e Allah e trujt, Allah e tarujt familjen, amin, e pasaj të tu, Allahu e bolë që me një rrugën e pejgamberve. Amin. Amin, faleminderit shumë. Allah është problem e ndëruar për pytjen, dhe të merë një përgjithë. Edhe një pytje, po? Edhe një pytje, abën, po, Musa, so herë përmenet në Kur'an, dhe ishta me ditë dhe qëtë pytje. Musa, në regu, pytjet janë të qarta, faleminderit shumë. Salam alikum. Alikum, salam, rahmatullah. Po, sa i përket këshillës për namaz, kjo është kapitull në vetë. Allah është përblehë këtë vlon që ju qasë dhe thëtë kësaj tematike, sepse njona prej shtyllave fundamentale, prej shtyllave kryesore të fesë, pas besimit, pas shahadetit, pas deklarimit se jemi muslimën, është shtylla kryesore. Bile, djetarët kanë thonë, është shtylla fundamentale e fesë në praktik, sepse ti kur thua la ilaha illallah Muhammed Rasulullah e deklaron për katsin tonë islame, deklarohesh se je musliman. Apo kjo nashta nuk ka shumë vështirë me deklaru kështu. Kjo është më lehtë. Por
shenja e parë që ti këtë shahadet që bëthu La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah e ke thonë me zemër, me bindje dhe me gjuhë, për një me, është me praktiku namazin. Nëse se praktikon namazin, nështë ta kjo shahadeti veç e ke thonë sa për si e faqe, nështë ta veç hajtë sa me thonë që aty. Andaj qka duhet, minjëherë me fillu me namaz, është lidhja me fort e robit me Zotin e ti namazin. Është, dhe më thonë, lidhja me serioze, me sinqer që mund të ketë krijesa me krijusin për mes namazit. Edhe tjera të janë lidhje me Zotin, edhe agjerim, edhe leximi i Koranit, edhe sadakaja, edhe zekati, edhe haxhi, edhe umreja, edhe shumë e shumë punë të mira. Mirë po, asë një nuk e kam pozitën e namazit. E salatu imadu din, namazit është shtylla e fesë. Men e kame ha e kame din, kush e ma namazin e ka majt fen. Edhe kush e le namazin e ka shkatru fen e vet. E ka shkatru fen e vet. Andaj qka, këtë lidhe që e ka manifestu publikisht pejgamberi, sallallahu alaihi wasallam, duhet ta manifestojmë deri kur t'ja dërzoj shpirtin Zotit. Andaj qka duhet me bo me familjen? Qysh ka thonë Allahu, wa'mur ehleke bis salah. Urneje familjen ta dhe me namaz. O stabir alejha, po edhe ti qka praktikoje, edhe ti vetë praktikoje namazin. Apo në citate tjera bëndurim, kur ti thirsh familjen tonë dhe në namaz, ti praktikoje edhe bëndurim, bënd edhe ti durim, bënd sabër, luti, dal nga dal, luti me loqë zemrës, me fjallë të mira, me fjallë të ëmbla, edhe me këshilat mira, duke mos i injëruet, duke mos i nënshmua antarët e familjes. Nëse të dëgjojnë, të binden mirë, nëse jo, bëndo, thujo Allah u dhëzaj, po jo nërsy ty nëse dikush. I thret familjarët, farevisin, ku i shitë në fej, edhe ata nuk e dëgjojnë, nuk i binden, kë Allah i qarën ja u boft, Allah i qafën ja u thejt, stakfirullah, i malkan. Ose tjetëri, Allah i u dhëzoft, ju përtet, po kur ti thush Allah të u dhëzoft dhe të bët, Allah të u dhëzoft, avlajem, Allah të u dhëzoft dhe motrajim, Allah drejtoft ty edhe muë. Bile fute edhe vetën, se dhe na kemi nevoj për udhëzim. Edhe jo 24 orë më ju falë, 24 orë mos ju falë, po ju falë her pas here, kur t'jen t'i dëspënuar, kur janë duke qesh, kur janë të gëzushum, që është e falë namazin, po qka i thret edhe ata, i pret edhe ata, edhe i thret vetëm në farzët e namazin, fillim. Kur t'fillojnë farzët, pas ta i kalojnë edhe në sunete. Edhe mas dos, besoj edhe shpesoj që kam ovrejt ndikimi asaj këshillës me përjashtim disa që janë shumë do të thonë të prishën, edhe Allah ja kabullo zemrat, khatam Allah ala qulubihim, Allah ja kabullo zemrat e tyre, wa ala sam'ihim, ja kabullo të dëgjuret e tyre, si dëgjojnë fjalët e Zotit, zdepërtojnë ajetën vesh, wa ala absarihim, ja ka ersuat pamjet e tyre, ja kabullo pamjet e tyre, nuk e shohin hakun absolutisht, e shohin vetëm të kotën, të pavërtetën. Edhe nëse ka ta tillurna Zot, me ata nuk duhet shumë edhe me umarë, sepse është caktimi i Zotit në bazë të zemrave të njetëve, qëllimeve të tyre, edhe Zotit nuk ja mundson me falë namazin. Andaj, shpresat nuk i humbim asnjëherë, vetëm çka, vetëm se punojmë edhe shpresojmë që Allah një ditë herët apo vonë do t'ja uçel zemrat e tyre që ta shohin dritën, dhe në ka dritë më të madhe në fenë islame, që të ndryshën zemrën e shpirtin se sa namaz. Kësaj për këtë pyetje së parë. Pyetja e dytë, sa herë është përmend Musa alayhis salam në Kur'an? Po. Unë me sa kam informacione, asnjë pejgamber në Kur'an nuk është përmend më shumë se Musa alayhis salam. A mund numrin e sakt kur sum ka ra me hulumtue sepse as po mashtoni imanin, as nuk mas vaglen imanin. Kë vëllau nëse është interesum, më thirë privatën e tash letrash, në më dhonë, në internet, e bon pyetjen, po të përgjigjen aty me një herë, mirë po e zonë përmenet shembul, për shembul, 100 herë, po se o përmenet 50 herë, ose 200 herë, a lunë kënë e farrulli, a tash të një monën? Jo, është numër, nuk është problem se përmenet, dhe faraoni përmenet në Koran, do më thonë përmenet edhe ata që si janë musliman, mirë po edhe ai nuk të adopcion një monën, absolutisht, ose nuk të zvoglen një monën. Andaj do të interesohemi nëse është ky patjetër me ditë apo i duhet për një far kuizi diturisë, Allahu alem nëse i duhet për kuiz diturisë, po le të më bëni telefon më vonë dikur ose nesër, edhe nuk është problem, ja vonë përgjigjen inshallah taala.
Mirë, shkojmë tutje, thot a lejohet të them se jam namaz falës nëse vaktin e drekës jam të e falë vetëm farzin dhe shpesh sabahin, po e fali pas lindjes së diellit. Ai që i falë 5 kohët e namazit, ai është namaz falës. 5 kohët e fjala farzët, ai është namaz falës. Është namaz falës, po nuk ka nevojë me i bo shumë marketing vetës, sepse nuk kemi të bohu me ditë sa shumë. Me falë farzë në namazin e 17 rekate. Po e zëmë që i falë nga dale, mire, bën leximin mirë, qëndrimin ka mirë, rukun mirë, sejden mirë, të shahudin mirë, këjtë këto 17 rekate bën 17 minuta. Hajde për falë që dhe sënetet, shtë edhe një 15, këjtë dëmanë 30 minuta. Ose maksimum i 40 minuta. A dhe s'ka nevojë ti bësh vetës reklamën e jëmë namaz falës. E din zoti. Por a je namaz falës nëse i falë 5 farzët, po. Mirë. A është këmë tutje, thëtë, deshta të pysë hoxën, se kam dëshirë me vendu mbulesën, pësi duke të shpyetje përsëritur, thëtë, përshëndetje për juve në studio, pyetja ime është, a duhet të themi e stak firula kërkim falje edhe në suneta, apo është vetëm në farze, nga tre herë? Vetëm pas farzit. Dhe me thonë, e stakë firula, e stakë firula, e stakë firula, është në bas namazëve farze, që janë sabahu, dreka, i këndia, këshom jetësi. Po, kalëm tutje, thot, deshta të pysë hoxhën nëse ka një uhri si vijon, si ka qenë falja namazit tek pejgamberët tjerë, për derisa dimi se nuk ka qenë Kurani, libri të cilin e përdorim sot ne për namaz. Çdo popull e ka pas namazin e vet. Do të thonë, çdo popull që kanë qenë përpara dhe çdo pejgamber e ka praktikuar namazin me popullin e vet, me pasues të vet, se disa dhe s'kan pas pasues, po disa pejgamber kanë pas pasues, disa kanë pas 1, 2, 3, po me ata kam pas çfarë, kam pas namaz, kam pas agjerim, kam pas, dhe më thonë, ibadete të ngjashme me tonat, por në formë tjetër. E tash, si janë falë populli Nuhit, nuk përmendet në detaje. Si janë falë populli Musat apo Ibrahimit, nuk përmendet. Por, përmendet për shembull për agjerimin, se disa e kanë pas nga një ditë në javë, disa e kanë pas nga 3 ditë në muaj, edhe disa kështu do të tëtë kam pas, ajo që dihet për Davudin a.s. e përmend, do me thonë, Kurani edhe të regon pejgamberi s.a.s. që ka agjeru shumë, sa që në hadithe ka arë, se të njetin ka agjeru një ditë po, një ditë jo. Allahu alem. Po, shkojmë tutje, thot, po gjendërum, ndeshta me të pyt, thot, burri po del natën, shumë po shkon kafe, natës e muzika, kur vjen vonë, kur e pys ku e ka, nuk fol, po më raf, qëfar dënimi ka që kretë trupi plera më ka bërë, që më ka ra, e ta shëm jëdhënum, nuk foli me ta, a e kam gjina, i kam 5 fëmi, nuk po di si të veproj një këshilë. Allahu e udhëzoft atë dhe neve, edhe ty Allahu ta letësoft edhe ta shtov durimin me përballue këti zulumi, nëse diku jetën kjo motër, veç më ka raf, edhe krej trupin e kam me shenja, kjo është e dhimshme në këtë kohë, në vitin 2021, me pas kësi dhune fizike, një njëri normal, nuk besoj që më ne banë. Ose kjo ka nëj problem diqka, në rafshin, dhe me thonë, emocional burri, ose kjo gruja ka nëj problem, do është aja banë nëj farë sildje, ose nëj farë provokimi, Allahu alem, stash, sahar flasin gratë, fajnë e lonë të këburat, sahar na telefonojnë burat, fajnë e lonë të gratë, amo rallë ndodhë dikush që thirë, ose të shkruan mesaj, e thëtë, hoqë, unë e silla kesh me burin tim, edhe i pastaj më ka ra, ose më ka sha. Po thëtë, unë e silla mirë, po a i më ra, po qysh të ra dhe pa bukur gjëhiq? E nëse të bjen pa bukur gjëhiq, e nëse të shon pa bukur gjëhiq, a i ka probleme mentale. A i ka ndo një qërregullim emocional, diçka dhe me thonë e mundan ato. Po sigurisht, shkon atje në kafeterit, në autos pin, shef atje gjonat këshia, apo ndoshta edhe rona zot bën ai punë të keqe, tash kur vjen shtëpi, normal që gruaja i duket e tepërt, sepse ato çefet që është dashme i bën me gruan e vet, e me shikuar gruan e vet, e me kënaq syt në gruan e vet, ajo shkoi ka kënaq syt gratë e hallkut. E vënë me pi kafe apo çaj apo lëngje me gruan e vet, shku ka pi atje pi alkolike, rona zot, se po paraqjikoj për këtë person, po disa atëherë çka kur vjen shtëpi pastaj as i pëlqen çaj, as i pëlqen kafja, lloj-lloj kafesh. As i pëlqejnë pijet, lej-lej pijesh, as i pëlqejnë ushimet, as kur gjëheq. Andaj kisha thonë që burri le t'i knaqë sytë në grunë e vetë, edhe gruja le t'i knaqë sytë në burin e vetë. Burrat le t'i knaqë në ushimet që i përkatit gruja, apo i përkatisin bashkë,
edhe le të knaqet me ato pijet halal që janë në shtëpi, edhe le të knaqet me evlat. Por shembull ky rast tash I kanë 5000, po ti sa shkarrin me 5 shok atje e që nesër pas nesër ti kur ti jesh I smur, kur je pa autoritet, kur je pa pozitë, kur si je kërkushi, kur s'ke pare, ata s'dojnë me të pa nesër pas nesër. Prap me 7 fëmijë kemi më vet. Atëherë çka? Me dal për me dal, në shëtit me hangër me pikë, por me regrun edhe fëmin, se s'ki ma tafërt, përveç prindve që I kije, nëse I kije gjallë. Se me dalë, do të me dalë. A mo për këshilë e këtë motën, ti mo se merë në pyjtje, si të hindirë, ku je kanë, me kanë je kanë, se ja bon bajat edhe jetën, ja bon bajat edhe shtëpin, edhe familin ja lërgën ashtu. Se disa gra e kanë rolin sikur të hetuosit. Unë nuk kam qenë burgë, dhe në shala sëmë për spravozot I kur, se hitë se do burgën. Se so, ofështirë më mbyllë aty mëra pa grillave, veç kur tish me vizitu dikën edhe kur tim shelën ato dyrët e krap, krap, qysh kërsasin ato hekur, ato është një ndjenje keqe. I shala së më sprova zote, po nësë nga sprova nuk me bo sabër s'kem, qka me bo, po I shala nuk bojmë punë për me Himburg, e tash aty mëra në kurtim kanë tregu njerëzit që kanë qenë sprovu, fa vjen tha një hetus edhe të stëm, tha edhe të ludh, psikikisht 7 orë një pyjti ta bon, veç në versionet të ndryshme. Qet ujë, ndoshta edhe kafe, me ndonë, thë ty ka dal. Kur e kryen ky vjen ajtetit provokon krejt stilin tjetër, se dojnë me zbulu diçka prej teje, po e zam. Se mendojnë që I rrezikshëm. Këta është disa gra sikur hetusit. Se të vjen burri, ola të, ku ke qenë, me kanë ke qenë, qka ke bo, qka ke hongër, qka ke pi, qka ke fol, qka ke kesh. Ma nuk ja raport burri kështu para gjus. E thonë të drejten, edhe burri nuk ba me marrë grunë pyetje. Ku ishe? Te babaj, te nana. Qka bon atje? Me këndajt atje? Qka tha babajt? Qka tha nana jote? A ish motra jote aty? A ish vlau jote aty? A ish nipat? A ish besat? Ku keni dal? Pse keni dal? Po me nana në vetë ka dal, me babën në vetë, le del, qka ka problem me dal me ta? Kja s'pe I beson babës edhe nana sa? Dë grus. Po ta mërmenja që nana e grus edhe babaj, veqen vajzën në vetë dikon haram e runa nësat. Andaj po mëse luni rolin e hetusit, po luni rolin e kshilusit. Kshila je, edhe luje rolin e mikpricit, prit e mirë burën kur vjen. A I hënder, nervoz, im shënderes të nësë është fetar, a I jepë selam, sigurisht, të I thua alikum, selam, wa rahmatullahi, barakatuhu. Edhe I busqesh, regulosh, se cila gruja din kur këthejet burë, edhe aty në që I shkojnë kafet natës, e din ato që në 2-3 natës ata këthejen, disa këthejen top krejt. Edhe vjen të urdzu gati, të mojtë për mure, edhe ti e merë, ti regulohesh, ndreqesh, parfymosesh, kejt e për e të burë, njërën më të mirë, a I keq, po ti me të mirë, një na, dy, tri, një ja, një mujë, po të garantoj, tre mujë ditë nuk shkën a I ka me u këthyje. Se ti veç me të mirë, veç me të mirë, veç me të mirë. E toj dalë nga dalë, dalë nga dalë, edhe nuk mirë në pyjtje, si të vjen me nëzitim me pyjtë për kejt, dalë nga dalë. Edhe mu së bë marak, se për keq kejt kimi marrë vesh. Për mirë nështë nuk I mërë veshë, se për keshë kejtë mirën veshë. A në tashtë që shënë njerëzit kejtë me telefona, me inqizime, me kejtë ashtë. Letë më bo më zbulu se cili. Po zbulu në kejtë dhe më thonë të fshetat e njënë I tjetërit. Kështu që bënë sabër, po veç edhe këtë sabërin dhe më thonë e pas me kufi. Jo me bo sabër të njëtë, në nuk po thonë, po një kotë saktuar. Nëse fëmijët janë të rritur, Thuaj fëmijëve që ata të flasin babës, të këshillojnë babën, të interesohen për babën, shkojnë të shohin ku po rrin baba natën. Se na shta nuk rrin vend keq, po mendon ti se gratë interesant. Ti edhe me dal Allahu alem, veç po para çikën ashta pak. Po edhe me dal xhami me fal namaz natë, thonë, "Ha, ky shkoi di kontash." Si të shohin tu parfymos, sidomos këto trejat po flas, tutën shumë për burrat, që me u pastut pej prej Zotit sa tutën, domethënë prej veprimeve të burrit, shumë më mirë kishin pas punë. Andaj pra mos me paraqykue, mos me mendu vetëm atë keqen, po mendu mirë, me mendu mirë, tani leja pa kohës. Nëse përmirësohet gjendja mirë, nëse jo, atë do të më ndërhi familjarët e tua, familjarët e tina dhe me u ndal zullumi psiqik edhe fizik patjetër me u ndal. Edhe me u definu senet, po me kohë, me do, me lutje, me këshila, nëjsa da ka dikun, edhe diçka bëhet se bëpë, inshallah, të ala, u zohet, se në udhëzu edhe ma të rezikshme, ma të shtire, ma zullum qarë, se saj, edhe punë e leto ke për Zotin. Inna Allah, ala, kulli shë në kadhir. Allah është I gjithë pushtetshëm, I gjithë fuqishëm për çdo gjë. Po, kalem tutje, pyetja vijuese thot, çfarë na këshillon hoxha, kur ne dëshirojmë të mbajmë lidhje të fare fisnore, por në shumicën e rasteve ku të shkon nuk I ketë ullëzuar familjarët dhe ndikojnë negativisht vizitat, pra të bëjnë të ndihesh keq.
Pa marë parasysh a janë të uzum, atë pa uzum, në do të me imajt lidhet fare fistore. Me ata që janë të uzum, e zgjasim ndajen, me këta që janë të pa uzum, rrim a shkort. Me ata që janë të uzum, flasim tema tjera, me këta që janë të pa uzum, mundomi me i këshilu, me i uzue, me u bo sebeb, me fjallë, jo me fjallë, po mas pari me vepra, me punë, pas taj, me fjallë. Edhe jo me kryenetësie, me i natë, sigur dikush, tu i njerua, tu i nënshmua, tu i ngritë zanin, po me të mirë, po s'pe marin, se marin. Ata se kanë dëgjue babën e pejgamberve, Ibrahimin, alejhi salatu vë selam. Se kanë dëgju Musaun, se kanë dëgju Nuhin alayhis salam, e se kanë dëgju pejgamberin e fundit, Muhammedin sallallahu alayhis salam. Edhe nëse të dëgjojnë ty kiameti s'ka ndodhur, apo kiameti s'ka kris, kryesoria ti për cilën mesazhin e Islamit, qysh bil hikma, me urtësi, wal mawidat al hasana, edhe çka me këshilla të mira, me fjalë të buta, edhe nëse ata të kundërshtojnë, polemizojnë, wa jadilhum billati hi ahsan, polemizojnë në mënyrën më të mirë të mundshme. Kur e shoh se po i taj kalojnë kufit, thoj ditën e mirë, kalon e mirë, qofshin në mëshirën e Allahut, assalamu alaikum rahmetullah dhe dal. Mos e zgjat shumë. Po shkrim tutje thot, a ka ndonjë lidhje me fe, rezervimi i emrave të fëmijëve? Kunatat e mia thot, prej se jena martu i kam pas një 10 emra për fëmi musliman dhe kanë thonë këto emra mos në i merni kur të lindin fëmi se po dojmë me në i vënu fëmive tanë këta emra. E mas pari kunatat nuk o dosh ty me të regu heq. Kunatat së dosh të me të regu heq. Se nuk ka rezervim në Islam. Nuk ka rezervim se ti mundesh me janë gjitë djallit tënë, me emertu djallin tënë me një emër, Abdullah, po edhe vlau jetë mundet Abdullah, po edhe vlau jetë tjetëri Abdullah, edhe motra jetë Abdullah, dhe me bu 5 Abdullah, që ka të keqe? Po nuk është tradit, e tradit nuk është, amma mundet. Mundet me emërtue me një emën, që e kanë dështa gjysë e familjes atë emën, ose gjysë e kujshive, s'ka kur që të keqe. Mirë po, të ne tradita nuk është që në një familje të ngusht të emërtuen me emëna të njëjtë. Në botën islame, është kjo tradit. Ndodhë që jenë 7 vllazni, edhe një 3-4 motra, 5 motra. Krejt e kanë ka një Abdulaziz. Më ka rakështu me po që i kanë shumë Abdulazize, për shemë, 7-8, një shtepi. E kur i pjetë qa, qka është kjo kështu? Baba, Allah i më shërët e ka pas Abdulaziz. Edhe vllavi i madhja kënë gjitë Abdulaziz. Edhe vllavi i dytë. Edhe i treti, i katërti, i pesti, kështu me radhë. Edhe motrat e kështu gjitë qështu. Emrin e babës. Ta shëtë ku lujshë një fëmija, këtë Abdulaziz e mu do këshin. A i kishë edhe të tjirë, po dominej ka i emrin. Të na nuk është kjo tradit, po nëse dikush don me haçit emrin e babës, me emërtu me emrin e babës, e tash unë e kam marrë këtë emër më herët. Se jam i madh kështu në mosh. Unë s'më me privu vllahun e mesëm apo të vogël apo cilë është në rend atje. Edhe ai don emrin e babës, edhe ka pas babës e emrin e nonës. Edhe mirë është me përtri këta emrat e baballarëve, emrat e nonës. Mirë është, nuk është patjetër, po mirë është atë. A me femër rezervuar emra nuk ka. Po dikush kur e rezervon dikush edin, të mon sheft. Le të morëm sheftat e emër, edhe mos të të regon askujt. E të ashtë të unë i kumë të regu, të ashtë të pja marrën, apo ma marrën, ku ta dyune. Allah, alem, qështje e leta, kjo nuk në e fa problemi shumë. Po, shkrim tutje, një mesaj, një përshkrim pak sa i gjatë, thotë, prej moshës 16 vjetë, unë kam pas një depresion shumë të madhë prej njerëzve, jam rritë me shumë ofendime. Njerëzit më kanë kështë gjithmonë ndryshe dhe kam vujtë shumë prej përshkak se në këtë moshë 16 vjetë, e kam pas një problem në hund dhe nuk kam dalë me njerëz se kam pas ofendimi, kanë kesh me mu, tash jam 23 vjeç dhe mu ka shtu depresioni më shumë hala, e kam këtë problem të ofendimet, ju lutëm kam lexu edhe online se operacioni hundës lejohet veç nëse është jashtë anormales dhe për çështje medicine. Nuk kam gjetë se nëse të ofendoj njerëzit dhe të tallën është e lejuar në Islam. Prandaj ju kisha lut, nuk e kam për bukurie, është për çështje se vuaj shumë, ndoshta mund të arri edhe diri tek vetvrasja. Yes. Ta shikom kushtet me bë operacion, por prapë kam frikën e Zotit. A është e lejuar në këtë rast, ju lutem tregoni. Ky paska lexu, po paska lexu bash shumë çish po thot. Se me pas lexu bash shumë e ke gjetë që në kësi rast është kur njerëzit tallën, kur njerëzit nënçmojnë, kur ti identifikohesh me hund të madhe ose hund të deformuar, këto raste lejohet, se ti si të bëj për bukuri këta, për hjeshi. Po, s'pas ka qëlluën këtë farë mësimi, andaj prane se ki mundësit, bënë intervenimin, edhe bënë një hunë normali, më shkët ashtë të hunë nëse ki për shembol, zdisa centimetre për shembol, 10 centimetre tash me bo 5, tash me dollë që shara këtë, po një mesatare, edhe nuk është në e farë problemi, në shalot të alo. Ata njerëzit për pikë qefit, disa për i bojnë shembol, dikush për i mjëllë, flakt, dikush për e drish, hunën, dikush për i drish, vetlat, dikush për i drish, vesht për pikë qefit, te ekipe i zorit, te ekipe i zorit, nuk ekipe i qefit.
Edhe mos bën depresion, se s'ka problem, absolutisht atë Zoti ti je shumë i bukur, shumë i hijshëm. Wa laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Allahu thot, vërtet ne njeriu ne krijuam në formën më të mirë. Edhe ti hyn atë, edhe unë hy atë. Edhe pse ndoshta huna jote nuk i pëlqen dikujt, ti te Zoti je i bukur, i mirë. Edhe pse ndoshta huna ime si pëlqen dikujt, apo veshëmi si pëlqen dikujt, te Zoti jeni veten shumë rahat, nuk kanë fare probleme. Andaj nëse i e kompleksum kështu, edhe ky kompleksitet shkakton domethënë çrregullim ditor, çdo ditë i pa disponuar me kështu, atëherë bën intervenimin edhe nuk ka gjë inshallah taala. Mirë, shkrim tutje thot, a ka ndonjë sugjerim se cilën vaksin COVID-19 preferohet me marr? Pse ana po i duk na mjek aty na çpë bën pyetje na, unë hoxhem se mjek. Kur të keni mjekun studia, ja drejtojnë këtë pyetje. Mirë, kalojmë tutje, thëtë, si të mbrohemi nga mësyshi? Po, kjo është pyetje shumë e vënd, sepse është realitet me të cilin përballem çdo ditë, do më thonë mësyshi, këto të ngjajshme që ka jenë, jenë gjana me të cilat e përballu ata që kanë qenë para nesh. Atëre, buroja më e mirë, buroja më e mirë është namazi. Pastaj, dhikri, pastaj, doat, lutjet, të cilat i ka preferuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Dhe për mësysh është, nëse zgaboj, në mbrojnë muslimanët, është doaja e mësyshit, edhe ky që ka bërë pyetjen apo kjo mota që ka bërë pyetjen, e merr aty dhe e gjen edhe e lexon, po edhe pe Kur'anit me lexo diçka sikur sura Al-Fatiha, Ayatul Kursiya, dy ajete fundit e surës Al-Baqara, edhe të tjera, kul huwallahu falaqun nasi. Këtë të do më thonë, bëhen sebep, se largimi mësyshit vjen prej Zotit, shërimi për mësyshit jenë nga Zotit, mirë po shkak bëhat Korani edhe doat, të cilat i ka përmend pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, por namazë është para se gjithë është, do më thonë, në buroja më e mirë. Është kala e fort që s'mune të kërkush me e depërtunde. Mirë, kalim tutje. Thot Allah ju bekoft se përne letoni jetën. Amin, Allah ju bekoft të ju. Thot, unë kam dhanë disa para për printe mi të vdekur, natën e Bajramit. Një familje që e një me dy të sëmur të paralizuar. E unë e bona njetë për prindrit e mi, dikush më tha se për të vdekurin zbon, më mirë u kam për veti. Bashkë gabim të ka thonë. Keqi pas ka thonë, s'pas ka dite që i ka thonë ashtu. Se na bashkë sëtë në gjamin, mas namazit drekës, e kishëm qëtë ders, dhe më thonë përfitimi i të vdekurve nga veprat e të gjallëve. Edhe kë vlau, ose kjo motës, po diku që ka bëpitin. Po, shikuese. Po, shikuese. Kjo leta për cilë nesër, sigurisht ose son të vëvon, dikur publikohet dersi, ligjerata që kemi pasat në gjami, për një 14 minuta, edhe ndoshta do të trajtojmë edhe këtu në këtë studio në do një prej emisioneve. Pra, përfitimi i të vdekurve nga veprat e të gjallëve. Dhe më thonë, ti si motër, e gjallë, ke bu një vepër të mirë, ja ke dediku prindve tu të vdekur, a përfitojnë? Përfitojnë pa asë një fije dyshimi. Shumë mirë ke bo. Allah të shpërblet, edhe Zotit ashtu bereqetin, edhe ti më shiroft prindve të tu të vdekur. Mirë, kalojmë tutje, thët, a i pranohet gjumaja alkoholiqarit? Le të falë gjumon, alkoholiqari, gjenahqari, aj tjetri, shumë qara të jëndë, me thonë, po le të falin e dhe të bojnë dojë, shala i lande, në ashtatë të zotë që lojnë të nej hoqë, të nej ligjeru, si jam me le full, pak për rëziku në alkoholit, e për pasojat e alkoholit edhe, qka bëhet se be, pas taj ajo gjëmua edhe ajo lënë alkoholin kretë. Mirë, kalujmë tutje, thëta duhet të lahemi pa tjetër ditën e gjuma? Jo, se ka thonë kur kërkush që është pa tjetër. Larja në ditën e gjuma është synet. Synet për ata që jenë moshritur. Kush konsiderot moshritur? Për ata që jenë prej moshës pubertetit e tutje. Është synet që ka praktiku pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ai që e praktikon shpërblehet e ai që e lën nuk ndëshkohet, nuk dënohet edhe kur fagjenohet. Po. Hoxha, Allah shpërbleft edhe për përgjigjet. Kemi arritur në minutat e fundit. Allah shpërbleft edhe juve, Allah shpërbleft edhe të gjithë ata besimtarë që deri në këto momente ishin me neve. Elos Allahun Teala që të na falë, të na udhëzon edhe të na ndihmon që të kryejmë të gjitha ato punë të mira dhe të dashurat tek Allahu, sepse kur kryejm punë të mira, edhe punë të dashura tek Allahu, edhe ne kryesh të këtyre punëve jemi të dashur të Allahut. Andaj të nderuar dhe zëra motra, mos harroni se jeta e kësaj bote është kalimtare, është e shkurtër.
Edhe çdo ditë shumë njerëz po ikin. Po shkojnë tek Zoti i tyre. Andaj çka? Me u përkatit që me dal me punë të mira tek Zoti, se s'ka kush ndihmon tjetër përveç punëve tua. Edhe në fund, ndoshta o dash në fillim, po edhe në fund po e shfrytëzoj rastin që të gjithë familjarët, edhe gjithë populli ynë që janë prek me këtë aksidentin e fundit që ndodhi në Kroaci, po e thamë sinqerisht, jo veç popullin tonë, po ka prek shumë popull kë aksident, edhe janë ndje kesh edhe të tjerët, jo vetëm populli ynë, ti ngushtlojmë ata familjar, ata të afrëm, të cilët i kanë humbë ma të dashurit e tyre, apo ma mirë me thonë, të cilët janë ndame të dashurit e tyre, sepse ata janë nisë me ardhë tek familjarët e tyre, e në fakt kanë shku tek Zoti i tyre. Dhe më thonë, këtë jemi nisë tek Zoti, dikush ma herë, dikush ma vonë, po ata janë nisë me ardhë familjet e tyre mërgjimtarët, edhe qka, pa më rritë e familjet e tyre, kam rritë e këzot e tyre, kështu që familjarët i ngushtojmë që mos të shqetësohen se jenë vend sigurt. Unë e besoj edhe shpresaj, edhe inshallah do të kemë dështë të ndonjë paraqitje na ose hoxhallarët e tjera, Allah i nderoft, po mendoj që edhe jenë prej shahidve, sepse kanë shkuar për shka? Për bukën e gojës. Kanë dalë fi se bililah atje, mërgjimtarë tonë, me shumicë, mos me thonë kejtë, po shumica, kanë shkuar me punu punë të halalit, çka, me ushqy veten edhe familjarët e tyre edhe me kontribue për vendin e tyre. Andaj çka, inshallah, jo është një lloj prej shahidëve që janë në rrugë të Zotit ata, edhe ndoshta Allah i ka marrë edhe për shahid. Edhe ata 10 asa ishin apo 15 ishin gjendje tron kritike, inshallah Allahu i shëron. Pra mos pari këta që kanë vdek, Allahu i mëshiroft. Ata që janë në gjendje kritike, Allahu i shëroft edhe i forcoj. Ata që jënë të prejekun për familjarve, Allahu e ashtuft sabrin edhe gajretin që të përbalen me këtë sprov, që është sprov që i ndodhë shpesh herë njerëze njetën e kësaj bote, andaj pra ne nuk duhet bojmë të tërsen, vetëm se të lutemi për ta, edhe kush ka mundësi të kontribuaj në një mënyrë apo tjetër, a një kontribut, moral dhëtë me dhonë gjithë, pa me lutit, me doa tonë, me fjallët e mira, e ata që i kanë fare fese, ata që i kanë fëqinë, ata liturgjinën atyne, sa kanë ata nevoj, edhe kjo është një mesaj tjetër që po më delë të ashtu pa tjetër prej gojës edhe prej zemrës, që hapë një syte, mos o talë një me mërgjimtarë, mos bëne hajgare, o njerës, o gjënaqarë, nuk luhët mëre me vlazët edhe me motra tona, me vlazët tonë të cilët nuk kanë gjindë, që 60 vite disa, 50 vite, 40 vite, 30 vite nuk kanë gjindë neve, kanë qenë kraj djath i këti popullë i këti vendi. Sinqerisht po them që ndrem personalisht nuk kom përfituar se s'kom pas as babën, as nanën, as vëllezërit, as motrat, as nipat, as mbesat. Kom pas kushërisht që kanë dalë vonë, mbas vitet 90, po s'kom përfituar asgjë personalisht. Se shumë kush po thotë, këta që folin për mërgjimtar, ta po përfitojmë prej tyre. Po përfitojmë në një mënyrë apo tjetër, këtë vendi jon po përfiton. Këtë jem duke përfituar si popull kështu. Amo personale që më thonë, unë personale kam, nuk e kam. Bash se kam hiç. Mirë, po kjo nuk këshyret në gjepin tënë, apo në familjen tënë të ngushtë. Kjo këshyret nivel global, dhe thotë. A kemi përfitu si popull, kemi përfitua. E me dalë njerës të pa ndjeshëm, që s'ka ndjenja, të pa, që me thonë, të pa pjekun, të pa ngritun intelektualisht edhe me otalë, e me etiketu ata, e me thonë, po bojnë këta, po bojnë ata. Po këtë me na njëjtë jemi. Na jemi një popull, a dinë që shemi na. Si ku një buke e madhe, për një familje të madhe, e pas ta e ndonë me pjesë. Edhe ti e kjo pjesë, unë e jem kjo pjesë, a mo përbomi ashtë e njëjtë. E tash në talën ata, nuk e di që farë ftyre, nuk e di që farë gjendje e kanë ata sot kër i shohin atje njerës të mbytun, a këta i kanë qujtë me emna, i kanë etiketua. Edhe kush janë këta një 3-4 vetë. 3-4 vetë besën që ndrim ata trohë autoritetin, nuk kanë familjet e tyne. Jënë njërës dhe me thonë pa autoritet, jënë njërës pa ndershëm, jënë njërës pa sjellshëm, njërës punëve të këshia. E ata i keshit të kesh, të popullet e na i keshit të kesh. Edhe ata në kratë të këtyne vlezër dhe motrave mërgjimtare po dojnë me ngrit, edhe fatkecisht e dhimshme është, po këtyne do të mjau bo, blok këtyne kanaleve, televizive që po i promovojnë antivlerat edhe njerëzit që s'kan kur farë autoriteti, kur farë pozite. Shikoje vetëm fjallorin e tyne, shikoje vetëm përmbajtjen e asoj që farë thonë ata në ato emisione, edhe e shef
se me çfarë njerëz kemi të bëjmë, andaj po e them kushtimisht tash apo kënaqen. Apo kënaqen se i keni kesh, keni lujt me ndjenat e ty në kënaqen tash. Nëse mundi me u kënaqsh. Po ata sigurisht janë njerëz me pak ndjenja, por mos me thon se kanë fare ndjenja. E në të tjerët me shumicë 99.9% ne ndjehemi keq, edhe ndajmë dhimbje, sikur më na pas do familjet tona të ngushta, po edhe një herë lutim Allahun te Ala që ata që kanë dhe këtim shiran, ata që janë të lëndum, që janë gjendje të ranë, të alecën, të shiran me shërën të plot, edhe të bashkan me familjarët, edhe familjarë i shkallë Allahu ju e pësabër e gajret, që ta te kalojnë këtë krisë. Allahu në ndihmoft, Allahu në uzoft, edhe vlasën e motra tonë që janë rrugve, duke u këthyja, apo duke arnë dhe në lindje, Allahu i hirujt edhe u alecëft ultimin e tyre. Sepse kjo shenjë që ata e dojnë këtë popull dhe këtë vend, se qëndrim ka dhe popujt e tjerë që janë në Evropë, po ata nuk kthehen vendet e tyre në 5-10 vjetë, se kanë këtë djenjen emocionale, se kanë këtë lidhen që kemi na, se kanë diku shumë edhe islami, që na ka lidhë shumë. Kanë diku edhe feja këto. Edhe të dy faktorë, bon, faktori fetar edhe kamtar, edhe të na vinë gjda vjetë. E ka shumë familje që vinë ka 2 vjetë, apo 3 vjetë. Dërsa komunitetet tjera, popujt tjerë, të rajonit, edhe ma largë, smërzitin, a i shkanë atje dhe rrinë të njetën, a kthejet dhe njera së thejet iqë. Andaj pra, e lësë Allahun të ala, që t'ja u letësën njetën edhe atje në gurbet, se nuk e kanë letë asë pak, e t'ja u letësën edhe utimin për me anë vend lindje, po edhe për me u këthy në vendet e tyre, ku janë duke jetuar edhe vepruar, Allah është për lefë me të mirat e ti në të dy botët. Amin. Po të dashëm mirë që është kjo emisioni Drita së Vërtetës. Shpresoj të kemi kaluar çastet e këndshme. Allahu ju shpërbleft për ndjekjen deri në këto momente dhe deri në takimet e radhës. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aleikum salam.